se çështja Balluku është mbyllur. Edi Rama, ja ku jemi këtu për të dhënë fjalën e nderit, për të betuar se kur ne nuk mbyllim çështjen Balluku, çështjen tënde dhe fundi yt do të jetë para gjykatës. Ndaj dhe në këto kushte krejt të ndryshme, ndër më të vështirat, më duhet të pohoj që ne opozita shqiptare kemi bërë dhe po bëjnë sakrificat shumë fishta dhe të mëdha. Ndofta më të mëdha se çdo opozite tjetër në Europë për të mbrojtur interesin publik, lirinë dhe dignitetin e qytetarëve shqiptar.